Kam në studio historianin Marenglen Kasmi. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju. Do flasim për atëherë, Marenglen Kasmi më telefonoi para dy ditësh dhe po flisim bashkë, me disa të tjerë më foli për një libër që është publikuar së fundi me dy autorë. Autorët janë Oliver Schmidt dhe Bernd Fischer, janë dy të huaj, të njohur edhe për publikun shqiptar, sidomos me atë pjesë të publikut që është interesuar për librat e kësaj natyre, sepse këta kanë shkruar dhe janë mund bëjnë pjesë të njohësit e historisë Shqipërisë, edhe të historisë, le themi, moderne. Këta kanë shkruar një libër me titullin një histori e përmbledhur e Shqipërisë. Marenglenin e kishte lexuar, ishte ngacmuar nga libri, më ngacmoi edhe mua, e mora edhe unë, e lexova, unë ngacmova edhe unë, dhe kam ftuar që të flasim pak për ngacmimet. Për ngacmimet. Jo, ju jeni më ngacmuar se sa unë, në fakt. Atëherë, cilat janë gjërat që nuk ju lanë indiferent, ju trojnë vëmendjen? Sigurisht, si çdo botim i ri që del, ngacmon, krejt normalisht, përsa i përket asaj që ai botim prezanton, sepse minimalja që pritet, ose e pritshmëria në fakt, nuk do të thënë minimalja, në i botim të ri është pikërisht çka vjen për herë të parë, e re, apo si studiusit, autorët e kanë parë të trajtim. Dhe kur shikon një titull kaq intrigues, një histori e përmbledhur e Shqipërisë, sigurisht që ngacmimi pra interesi është dhe më i madh. Në një hap më tej, kur shikon edhe dy emra të njohur për sa i përket trajtimit të historisë shqiptare, ky ngacmim bëhet përsëri pra më i madh. Gjë që mua më bëri ose që më la shenjë më së shumti ishte që libri ishte nën nivelin e pritmërive që unë kisha. Sepse janë dy autorë të rëndësishëm, personalisht unë i shmoj për çfarë kanë shkruar, sidoj që mund të kenë thënë dhe gjëra kontroverse, po kur shkruan për historinë, unë supozoj që autorët edhe mund të thonë gjëra kontroverse. Kështu që nuk e shoh këtë si një, le të themi, si një dizavantazh apo një cent autorëve që thonë gjëra kontroverse. Po ishte poshtë pritmërive që unë kisha. Unë pash një libër historie me një gjuhë divulgative, për ta thënë anglisht një nuk e di si thuhet, po lëm kështu në italisht, me gjuhë divulgative, me një gjuhë të thjeshtë. Edhe me përfundime të thjeshta, ishte si një libër për shkollat e mesme. Kështu më duk mua. Pra kjo duhet të kuptuar sepse autorët që është në hyrje e thonë se kujt i adresohet ky libër. Pra i adresohet, sikur se shkojnë parathënje, publikut huaj, pikë së pari, dhe po ashtu si publikut akademik, ashtu dhe ati publikut të thjeshtë. Dhe në fakt, kjo ishte nga smimi imi parë, përsa i përket trajtimit, sepse ju sa po e thatë që nuk ka asgjë të keqe, sigurisht nuk ka që një studiues të vijë edhe me teza të cilat duken pamje të parë dhe kontroverse. Por nëse bëjmë një botim, kemi parasysh për më tepër, ju dy zotrinë të janë historian, kemi parasysh se çfarë natyre, pra çfarë karakteri do t'japin veprës si do shkruajmë. Do jetë shkencore, apo do jetë një vepër e cila shkon më tepër në drejtime formative, apo të themi si një lloj guide në thonjza përsa i përket një vendi, sepse kështu thonë edhe vetë që ta bëjmë të njohur pra Shqipërinë për ata që nuk e njohin. Por, nga ana tjetër, nëse marrim përsipër që të shkruajmë, sikur se thash, historinë e plotë të një vendi, qoftë ajo dhe e përmbledhur apo koncize, siç ata e thonë në fakt në original, shikojmë që këtu pastaj hyn vlerësimi, si thua, është historiani në lojë. Shikojmë numrin e faqeve, shikojmë gjuhën e përdorur, sikur se ju e thatë, shikojmë referencat, pra unë jam dakord që përdoren teza të cilat kërkojnë një ballafaqim më zgjeruar, por në këtë natyrë shkrimi, pra nëse i qëndrojmë këtij niveli të thjesht shkruari, sigurisht dhe misionit që kanë marrë përsipër, sigurisht që kjo nuk është plotësisht korrekte në pikpamje metodologjike. Sepse në momentin që autori merr dy teza ekstreme, të cilat kurse si nuk e pranoj njëra tjetën dhe nuk mban asnjë qëndrim përsa i përket, pra t'i japi lexuesit që pretendon të arrijë edhe opinionin e tij,
Kjo sigurisht që metodologikisht është në opinionin tim e gabuar. Ku kemi fjalën shumë? E kam fjalën, nëse mund të flisja shumë shkurtimisht për sa i përket librit, fillon pra që nga lashësia, antikiteti, për sa i përket periudhave historike, nuk është se ka ndonjë ndarje të qartë për sa i përket vazhdueshmërisë, pra në pikpamje të vazhdimit të ngjarjeve, vlerësohet gjua, pra themi gjeneza e shqiptarëve, preardhja, dhe ajo që mua më bie në më tepër në pjesën e parë të librit, ku dhe vet autor, sigurisht e thon që e kanë ndarë në dy pjesë, pra në pjesën themi deri në vitin 1912, ku duket qartë që pavarësisht se emrat nuk kapitujt nuk janë ndarë, duket që është shkruar nga Schmidti, dhe nga 12-a deri në aktualitet mendoj se duhet të jetë shkruar edhe nga profesor Fischer edhe për vet faktin që mbulojnë pak a shumë këto periudha. Dhe ajo që un po thosha ishte që ato tezat që hidhen, pra kontroverse që unë i quaj, janë mënyra se si do t'i qasësh historisë një kombi. Dhe në momentin që në periudhën më të rëndësishme të historisë popullit shqiptar, dhe kur bëhet fjalë për një aspekt pashu më të rëndësishme të kësaj historie, siç është identiteti i kombit, nuk mund të shkruash që në Shqipëri, ndryshe nga gjithë vendet e tjera të Ballkanit, ku kombi krijoi shtetin, në Shqipëri ndodhi pra e kundërta, shteti krijoi kombin. Pra kjo nuk mund të pranohet qoftë në logjikë historike, përsa i përket identitetit pra dhe historisë shqiptarve, por pashtu dhe në aspektin teorik, të më thënë, një shtet mund të krijohet pa tjetër, por kombi është një proces dhe janë të tjera për masa dhe të tjera karakteristika ato që përsa këto një kombë. Mi, këtu kam bëti qëndrim ata, se ju thatë, ka teza, mdojnë, ekspozohet të teza që janë të kundra dhe nuk bëti qëndrim. Këtu kam bëti qëndrim ata. Të kundërta janë po ashtu, unë thashtë e qasja, kur vim, pra në momentin që mua si lexues edhe pa tjetër edhe si i fushës, më bëri përshtypje e terminologjia e zgjedhur. Pra më mungonte termi shqiptar dhe shikojmë që gjithmonë shofi më tepër muslimanët sunit, pra gjithë përshkrimi i librit, këndvështrimi i zgjedhur përshkruar, i jepet më tepër nga identiteti fetar. Për ta identifikuar pra të gjithë këtë zhvillim dhe të gjithë historitë të këtij populli në pikpamje të kontradiktave fetare që ekzistojnë në vend dhe duke u munduar po ashtu që të përgjithsohen fenomenet caktuara historike duke u referuar kryesisht shembullit të Kosovës dhe për ta shtrirë këtë në të gjitha viset shqiptare. Po ashtu tiparet ta bëjmë sikur qartë për teleshikuesin, një nga tezat që është në pjesën e parë dhe që sipas Marenglenit, pas sipas meje, duhet të jetë shkruar nga Schmidti, por kjo është garancia, është një tezë e librit. Edhe një nga tezat është kjo, që thotë se në fund të shekullit të 19, shqiptarët përpara se të ndiheshin shqiptar, ishin muslimanë, ndiheshin muslimanë. Kjo është teza për ta thënë shkurtë, për të përdorur edhe unë një gjuhë diplomatike. Në vija, po, e njëjta. Por, sikur se thash, nëse i kthehemi përsëri natyrës, pra një historie përmbledhur e Shqipërisë, normalisht ky trajtim duhet vinte në një trajtim gjithëpërfshirës për aspektet. Dhe po të shikojmë piketa të rëndësishme të historisë, shikojmë periudhën e Skënderbeut, apo të shikojmë më vonë, po të doni periudhën e Pashalloqeve, të shikojmë rilindjen kombëtare, të shikojmë qendresën mbi të gjitha shqiptare për sa i përket pushtimit osmanë. Po pikërisht. Pikërisht, kjo mosndalja dhe fokusimi vetëm në problematikën fetare është ajo që të lë një diçka që nuk shkon në pikpamje të trajtimit gjithëpërfshirës. I kthehem përsëri titullit, një histori e përmbledhur, dhe pretendohet që kjo histori duhet të ndriçojë lexuesin e painformuar të huaj që nuk është i njohur me historinë e Shqipërisë. Dhe në momentin kur kjo kanalizohet vetëm në një problematikë dhe këndvështrim fetar, ku kombi shqiptar pra nëse i vazhdon analizës, del që jo që nuk ekziston, por ka probleme përsa i përket edhe identitetit ti si komb. Dhe pikë së pari, ky komb identifikohet dhe zhvillohet pra mbas shpalljes pavarësisë, si një merit e fuqive të mëdha, dhe shikojmë që në këtë frymë vazhdon. Pra, këto janë gjëra që në opinionin tim lën shumë vend për diskutuar. Ta bëj çik avokatin e Schmidtit un. Patjetër. Duke se po po nuk kuptoj ta bëj çik avokatin e djallit. Në fakt do bëj avokatin e Schmidtit, jo djallit. Ja, lidhur me tezën që don që sapo thash unë, që nuk është e imi, është e Schmidtit. Pra, ai thotë që në fund të shekullit 19, po edhe në fillim të shekullit 20,
shqiptarët, le themi dhe qasjen osmane, apo edhe muslimane, e kishin të theksuar. Ti mendon që është pa gjë kjo si tezë? Se unë kam parasysh që pastaj kemi edhe Lëvizin Haxhi Xhamili dhe Lëvizja Haxhi Xhamili, sipas meje, është minimizuar që nga historiografia e shqiptare, se është konsideruar si një lëvizje me karakter lokal, me ja 2-3000 vet aty. Më thotë ka qenë ajo goxha e shtrirë, do të thonë ka qenë nga shtrirë nga Berati deri në Shkodër. Po, ishte e fokusuar tu në aty ishte qendra. Pra, ka qenë një masë e madhe. Sigurisht që aspekti fetar apo ti themi karakterit të fetar të këtyre zhvillimeve nuk mund të shmangësh. Sigurisht, por unë mendoj që jo gjithçka shpjegohet me këtë problematik. Pra, nëse flasim ne dim qartë nga historia përsa i përket qendresat e osmane, gjatë gjithë periudhës, pothuajse 500 vjeçare, filluar me qendresën e Skënderbeut dhe përtaru deri në shpallën e pavarësisë me kryeministrit e fundit të viteve 1910-1911. Pra, sigurisht që ka luajtur një aspekt, se është procesi islamizimit në mes. Pra, janë proceset cilat historiografia shqiptare i ka trajtuar dhe i ka trajtuar shumë mirë. Se një nga ato gjëra që bie me njërën sy është përballja, do më thënë, me historiografin komuniste që cilësohet, pra praktikisht pothuajse nuk pranohet në këtë pjesë të parë të librit asgjë nga çka shkruar historiografia komuniste. Dhe çuditërisht në fund të librit po ashtu ka dhe sugjerime për një literaturë në gjuhë jo ballkanike që jepet, pra për lezuesin. Është një zgjedhje që autorët e kanë bërë, ndonse mua personalisht më duket nonsens në pikpamjet e studiosit, sepse kur shkruhet një libër, pretendohet që vjen literatura më e fundme, literatura më e mirë, pra e vlerësuar, dhe nuk mund shmangësh kur flet historinë, për historinë e një vendit shmangësh dhe studimet vendase. Dhe unë kam përshtypjen që në këtë libër, literatura vendase është përdorur vetëm për të në thonjza shembullin e keq dhe të pabesueshëm të një versioni të historisë, i cili shtyhet po ashtu më shumë nga nacionalizmi tani, ku duhet thënë që nuk është e vërtet që në të gjithë historianët mos duhet shprehen me shumë kujdes. Pra duhet thënë që historianët sigurisht nuk shprehen nisur nga nacionalizmi, por pseudo-historianët, e dim që ka dhe një kategori tillë, sigurisht që e përdorin nacionalizmin në studimet e tyre. Por nga ana tjetër, nuk mund thuash po ashtu për studimet e para vitit 90, që ishin të gjitha të ideologizuara dhe që i shërbenin pra të si thuash nën regjin e partisë shtet, sepse shumë studime bazike për sa i përket mesjetës, për antikitetit, mesjetës, rilindjes e shumë radh janë hedhur pikërisht në këtë periudhë. Mm-hmm. Dhe nuk mund ta nashkalohen asnjëherë nëse studiusi pretendon që të bëjë një vepër të arritur. Schmidt i fakti ka shprehur edhe herë të tjera këtë lloj, ose ka manifestuar lloj distance me disa pohime dhe nënvizime që ka bërë historiografia komuniste. Me fjalë, ai e qorton, me fjalë, historiografia komuniste. Së pari, ka kuptim ka kuptim termi historiografi komuniste? Me fjalë, të thotë gjë? Po, sigurisht, do më thënë, ka kuptim. Nën kupton që në diktaturë, historia duke qënë që përdoret nga pushteti, ka kufizimet e veta. Por, duhet thënë që jo gjithçka ka patur nevojë të ishte nën këtë kufizim. Periudhat jo problematike nuk kishte pse të kishte kufizim. Përse duhet të kishte kufizim rilindja kombëtare? Ku duhet thënë që është koha që u hodhën bazat e studimit të rilindjes kombëtare. Por këtë gjë autori e lidh sigurisht me nacionalizmin, pra me si të thuash atë proces që mendon që zhvillohet e shumica e shqiptarëve duke kaluar në nacionalizëm të teskajshëm për sa i përket krijimit të identitetit shqiptar. Po, këtë do e thërë, me fjallë, këto regjimi komunistë, edhe ka qenë interesuar, që fjallë vjen të theksoheshin fort rrënjët, të theksohe fort vimësia nga i lirë dhe shqiptarë. Ka një shpjegim që unë nuk do të identifikoja detyrimisht me formën e regjimit. Do të kemi parasysh që historiografia shqiptare, në përgjithësi shkenca shqiptare është e vonuar, si pasoj e krijimit të vonuar dhe të shtetit shqiptar. Dhe balkanike, edhe këto tjetë. Por gjithsesi, këtu lidhet përsëri tani çështja me sundimin osman. Pra, diku aty hidhet një tezë që shqiptarët janë shteti më i vonuar dhe më i ri sepse ishin të përkthelurit e perandorisë osmane dhe si të tillë, domethënë, nuk menduan shumë
lot nuk kuptohet për vendin. Ne kemi thënë edhe vetë, ai që kemi qenë për patjetër, patjetër, po ama ky pushtim osman në Shqipëri ka veçoritë veta, nuk e zgjodhën shqiptarët. Ishte pozita e Shqipërisë, ishin kushtet në Shqipëri që diktuan po ashtu një sundim osman veçantë. Dhe këtë besoj se bjem dakord që duke filluar nga aspektet kryesore që përcaktojnë identitetin e vendit, siç është gjuha, kultura kështu me radhë, nuk lejoheshin që të shkruaj, kështu që do dalte studimet. Ne deri në fillim në vitet mbas Luftës së Dytë Botërore, studimet kryesisht ne kanë bërë thuajt. Albanologët e parë, të cilët janë gjermanik, pra nga vendet austriak kryesisht, por mos harrojmë që dhe vendet fqinje kanë shkruar, sepse e kishin këtë mundësi para shqiptarëve, qoftë në pikpamje të arsimit, në pikpamje të shkrimit të gjuhës, në pikpamje të historiografisë, të shkrimit të krijimit të identitetit tyre, pra kur se shikojmë shekullin 19, për shembull, është koha kur në të gjithë Europën historia përdoret në pikpamje të nacionalizmit. Shqipëria s'mund ta bënte në këtë kohë këtë proces. Kjo nuk do thotë nga ana tjetër që duhet ta bënte në një kohë më të vonë. Por ama kjo thot shumë qartë që studimet e para shqiptare do vinin në momentin kur u krijuan institucionet shqiptare. Kështu që nisur nga fakti që për shumë kohë historia shqiptare ka qenë orientuar dhe është mësuar gjithmonë sipas shkrimit të tjerëve, sigurisht që do ketë edhe përplasje në këtë tezë. Por kur vjen në puna, sidomos për periudhat kaluara edhe të largta, siç është periudha e mesjetës për shembull, sot nuk mund të ketë asnjë lloj pengese në studimin e saj. Shmiti për emër, edhe ky libër e ka merak të, le themi, minimizimin e figurës Skënderbeut. Por ndoshta është term i rëndë ky, po le themi shfryrja e legjendës që ekziston mbi Skënderbeun. Un fakt vura re në këtë botim që e njëta gjë bëhet edhe me personazh tjerë historik. Për shembull edhe periudha e pashalloqeve, Ali Pasha, i cili krijoi në Janin, pra themi një apo tentoi të krijoi një të hedhi bazat e krijimit të një shteti shqiptar, ose mund ta themi kështu. Shikojmë që përsëri merr të njëjtën vëmendje dhe kategorizohet si një hajdut i cili arriti pra nëpërmjet krijimit të një ushtrie të krijoj një pashallëk. Pra, ka një lloj tendence, do thosha unë, pa dashur që t'i vë ndonjë nënkuptim negativ të qëllimshëm dhe kështu me radhë, por shikoj që vëmendja e librit fokusohet kryesisht vetëm mbi këtë pjesë të identitetit, pra te ai fetar. Dhe harrohen dhe lihen me njën të gjitha zhvillimet e tjera. Nuk mund të kalohet, nuk mund të nashkalohet, nëse shkruan për një vend rilindja kombëtare, si kurse e ka çdo vend. Dhe unë besoj që dhe nëse në një vend tjetër, apo kudo në dy vendet e dy autorve, besoj se gjëra tilla po ashtu do shkaktonin nga smime. Dhe në momentin që rilindja kombëtare, nuk është puna se rilindja kombëtare, historiografia shqiptare, e ngriti dhe i dha merita që nuk e meritojnë. Sepse i Shërbeu pikërisht, pra është ushqimi kryesor për sa i përket të gjithë asaj ndjenje kombëtare, pra zgjimit shqiptar, identitetit dhe kështu me radhë për të ardhur në pavarësi e kështu me radhë. Por nga ana tjetër është një proces i cili ka ndodhur dhe është i qartë, kështu që nuk mund të nënvlerësohet dhe nuk mund të ballafaqohet gjithmonë historia në përplasje fetare, domethënë muslimanët sunit, katolikët dhe krishterët, katolikët, pra jugu, veri dhe kështu me radhë. Dhe një shije jo të mirë. Unë vura re që ai nuk është fokusuar tek, le të themi, ai ka marrë një ka bërë një përshkrim kronologjik të historisë së Shqipërisë, por nuk është fokusuar shumë te ngjarjet, më shumë është fokusuar te, le të themi, te ca fenomene, është marrë me gjuhën dhe këtu unë besoj që ka bërë në mizime që edhe shqiptarët mund të pëlqejnë, sepse gjuha shqiptare është një gjuhë e veçantë, është gjuhë e ruajtur, është ruajtur në rrethana gati të mistershme, ka mbetur i gjallë. Patjetër. Pastaj është marrë me islamizimin. Patjetër. Që mos keq kuptohemi se jemi ende te pjesa e parë e librit, të mos keq kuptohemi, libri sigurisht që kur gjykohet në thonjza, shikohet për tezat kryesore që ai, por patjetër që në libr ka trajtime shumë interesante. Të dyve nuk u mungon aftësia për të shkruar pra në këtë mënyrë. Por ju e përmendët pak atë këndvështrimin e përgjithshëm. Bie në sy tendenca që duke bërë përgjithësime të zhvillimeve edhe jashtë Shqipërisë, të shpjegohet historia e Shqipërisë. E cila, në opinionin tim, ka dy arsye.
e para sepse duke qëndruar në argumentet përgjithshme, është, si të thuash, më e lehtë dhe deri diku e pëlqyeshme, sepse gjithmonë historia nuk mund shikohet vetëm brenda zhvillimeve të një vendi, sepse është normale që reflektimet janë po ashtu shumë të rëndësishme, ose tregon që ka qenë rruga më e lehtë për të qëndruar dhe për të arritur këto përfundime. Jo, nuk mendoni që autorët e huaj, me përkuvizim, janë më të lirë se sa ne këtu të brëndshmit për të parë historinë tonë. Ne kemi një konflikt interesi. Ne na kërkohet, themi të vërtetën për një histori që është e jona dhe duam të ekspozojmë, të romantizojmë, të idealizojmë. Jo, detyrimisht, nuk... Këtu ose, Balkan, ka. Nuk e shok kështu për një arsye, ose edhe më shumë se një arsye në fakt. Po arsyeja kryesore është që nëse flasim për historian profesionist, me gjithë subjektivizmin që mund të kenë brenda, si çdo njeri, sikurse e kanë dhe ata tuaj që shkruajnë, sigurisht që dhe përdoren si duhet aparati shkencor, mjetet shkencore, përgatitja e dur, je në gjendje burimet, patjetër që s'duhen anashkaluar asnjëherë, je në gjendje që të arrish në një histori shkruarje afër objektivit, do të thënë objektive dhe afër realitetit, sepse asnjëherë nuk mund pretendosh se je. Por nga ana tjetër, unë do t'i përgjigjesha me kundërpyetje. A është e mundur që një historian shqiptar apo një historian grek, po marr, të jetë historiani më i mirë i historisë Amerikës? Pra, po pse e përjashton? Nuk e përjashtoj, por më i mirë në kuptimin e shpreha pak fort, por gjithsesi unë e shikoj dhe vlerësoj shumë të rëndësishme që detajet. Pra një historian i huaj që nuk një mentalitetin si duhet, nuk shfrytëzon si duhet burimet, dhe këtu shohim që janë anashkaluar pothuajse me përjashtim disa titujve publicistik, është anashkaluar e gjithë historiografia shqiptare. Tani ti kthehemi përderisa po themi emrave, po mund të shkruash për Skënderbeun, po si u referove Kristofrashit, Plum Xhufit. Pra, e lëm janë historinë e luftës së kontradiktore, po akoma të nxehtë jemi me Skënderbeun, pra nuk besoj se ka ndonjë konflikt interesi shqiptarëve. Sikurse dhe shqiptarët vetë nuk kanë nevojë të shkruajnë shumë sepse edhe burimet që përdorin. Profesor Plumbi përdor burimet huaja në të njëjtin arkiv atje ku meç më ka thënë njerëz takuar edhe me Schmidtin. Pra të dy shkojnë në të njëjtin burim. Atëherë ku mund të jetë konflikti interesit? Unë e quaj madje të kundërtën asaj që u that, që mendoj që historin e shkruajnë më mirë ata që njohin jo vetëm burimet, por po ashtu është edhe çështje mentaliteti, është çështje hapësire, është çështje priardhje shumë e radhë. Okay, unë kuptoj ashtu të menduaj, por në qoftë se ju do kishit nevojë të lexoni historinë e Greqisë, një histori sa më objektive të Greqisë, ju do preferoni të lexoni një autor grek, çka ka thënë ai greku me historinë e Greqisë apo një autor të huaj me historinë e Greqisë? Unë mendoj se do preferoni të dytë. Do preferoja një autor i cili është i njohur për objektivitetin e tij shkencor, pa e parë nëse ai është i huaj apo vendas. Sigurisht, nëse do doja të lexoja diçka të përgjithshme, mund ta gjesh edhe në autor të huaj, por nëse vjen puna për studime të pikëzuara, për studime të ngushta, themeltare, pa tjetër që do preferoja atë që i ka kushtuar jetën një fushë të caktuar. Dhe ky është përsëri një në thonjza problem që vjen në këtë libër. Dy studiues nuk mund të shkruajnë 2000 e kusur vite histori. Qoftë i vendit vet apo i vendit tuaj. Sepse dhe historia është si një ndarë në periudha, çdo periudhë ka studiusit e saj, mund të di shumë mirë një Hernan, pa tjetër që për një njëri të formuar di dhe anën tjetër, dhe një periudhë tjetër, disa ditë përgjithshme, por të hysh në diskutime të detajuara, për sëri historia kërkon specialistët e periudhave të saj. Ma jo që së më pëlqen dhe Schmidti, nuk e di të Fisheri, po që u referohen me përtes autorve shqiptarë. Nuk kanë respekt, nësa gjë që nuk dohë me Noel Malkolmi. Noel Malkolmi u referohet. Pikërisht. Ndoshta edhe duke bërë një qorti, po u referohet në masë autorëve shqiptar. Tani për ta kaluar ndoshta vëmendje edhe te pjesa e dytë e librit. Po, të fishi, por ajo që mua më bie në sy është që duke i referuar dhe debatit
me librin e pa për Skënderbeun, pa kurse si unë nuk e shikoj këtë një debat në aspektin personal. Pra, këto që them, sigurisht që unë i kam edhe të shkruar, apo i kam zirë dhe me numër faqesh për ato gjëra që dhe cilat më kam bërë përshtypje. Por më ka bërë përshtypje fakti që edhe në atë diskutim të madh që u zhvillua atëherë nuk pati ndonjë reagim nga anë e tij ndaj kritikave që u bën. Si sepse një pjesë kritikash ishin të shpërbjestimuara. Sigurisht. Sigurisht. Po unë këtu flas për kritika që erdhi nga historian të njohur të periudhës. Tani nëse replikonte Kristofrashi në atë kohë, sigurisht që Kristofrashi nuk ishte një zë që duheshe shpërfillur dhe nuk mund të talie pa e kthyer përgjigje. Pra, pa tjetër, këtu jemi te pjesa pastaj e ati nacionalizmit të smur, themi ku gjithmonë lëviz në një teren shumë të minuar, se shumë let mund të rëshkasësh dhe mund të bësh objekt sulmi, nuk diskutohet. Por që përsëri ngel një problem shumë i madh mos referimi i autorëve vendas. Sikurse është dhe rreziku tjetër kur kritikon autor të huaj, në gjithmonë me korrektësi shkencore që të thuhet kjo është historiografia shqiptare, këta nuk pranojnë dot asnjëherë të preken edhe të sulmojnë kështu me radhë, çka sigurisht nuk është e vërtetë. Do ne nuk na ngeli kohë për pjesën e dytë, po për 2-3 minuta mund të themi ndonjë gjë. Në fakt, cilat janë gjërat që nuk e lara atë pjesë e dytë që se ka pas? Pjesa e dytë sigurisht që është, në opinionin tim, ka një karakter përgjithsues, ka dhe aty gjëra që detaje të cilat nuk janë, në opinionin tim, përsisht korrekte, detaje tipit, për shembull, Ahmet Zogu drejtoi udhëhoqi që i luftën e Vlorës, kjo më tepër të bën të buzëqeshësh, sepse mund të jetë edhe e kësaj natyre, por ajo që vjen re është një, domethënë, trajtimi për periudhën e Zogut, ka një lloj glorifikimi në kuptimin e trajtimit, kjo ndoshta vjen si pasojë që edhe Fisheri ka mbrojtur doktoratën me Zogun, me periudhën e mbretërisë, dhe është një njohës me i thellë asaj periudhe, sikurse kush e njeh botimet e Fisherit e shikon që aty ka një rrumbullakose i përmbledhje të gjitha botimeve, çka sigurisht ka një problem në pikpamje shkencore, sepse tregon që ka ngelur në nivelin e botimit librave ku i fundit Shqipëria gjatë luftës është diçka vitet 99-2000, pra fund vitet 90. Hecën, pra aty mund të gjesh, mund të kishe vend për trajtime më të arrira në pikpamje të prurjeve të reja që kanë ardhur, po ashtu më bëri përshtypje periudha e komunizmit, ku Fisher nuk heziton që t'i përmendi të gjitha aspektet, pra ka bërë një përmbledhje e cila mua më dukë solide, objektive solide, por që gjithmonë, kur vjen puna që shikon me syrin e historianit, të shkon shikimi gjithmonë në fund fletës dhe kërkon poshënimet, kërkon referencat aty ku të ngec. Pra, do më thënë, për ta përmbyllur, unë mendoj se do kështë qënë shumë më mirë me të gjitha të mirat, të metat, që kritikat që mund t'i bësh i studimi, që ky libër të vinte në formë e plot studimore me gjithë referenca për të patur mundësin që të ndaje mendimin e autorëve nga tezat e tjera, pavarësisht se aty arrijet nënkuptohen, ku fillon njëra dhe ku mbaron tjetra, por do plotësonte standardet ku mund të ngrihesh në nivel kritike. Unë nuk besoj se ky libër do mbetet, le të themi, të gjërat e bukura që kanë bërë këta dy autorë. Nuk them se është shëmtuar, është një libër i thjeshtë, unë insistoj te kjo. Unë nuk mësova gjëra nga libri, nuk mësova. Sepse i referohet, që në fillim, i referohet një lexuesi tjetër që se ka iden fare për Shqipërinë. Por nga ana tjetër mua nuk më pëlqen fare që lexuesi fringo për historinë e Shqipërisë të lexojë që ky popull gjithmonë ka qenë i orientuar dhe drejt konflikteve fetare, drejt problemeve dhe një identiteti fetar që nuk më duket realist. Kjo është një temë interesante që mua më intrigon në mënyrë veçantë, por ne jemi në fund të bisedës. Unë falenderoj shumë që ishe këtu. Falenderoj edhe që gjatë bisedës sonë telefonike e përmendë këtë fakt dhe edhe u bëra shkak që ta bëni këtë bisedë, që unë besoj është me interes për edhe për ata që na dëgjojnë. Faleminderit. Faleminderit. Kjo është biseda që më pata me studiusin dhe historianin Marin Len Kasmi. Biseda tjetër do të jetë me Gjeni Karajn. Do të flasim. Kuptohet për çfarë.